بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد مصبوري الله عز وجل أفلم دروين صلوات دا سلامت يجوين محمد صلى الله عليه وسلم فاميليستي شغوتي dhe gjithë muslimanëve që e ndjekin rrugën e tij deri ditën e kiametit. Ne vazhdojmë me dersat tona në lëmin e fikut, në lëmin e jurisprudencës islame. Mas pari, Allahu Azza wa Jalla fjalën fik e ka përmend në Kur'an, mirë po jo me këtë kuptim që sot e përdorim ne, e ka përmend kur e ka pasur për qëllim për ditorin. Allahu ka thënë le të dalin një grup prej jush, wal yatafaqahu fi din, edhe let mësojnë në fej. Dhe thonë, këtë ajet Allah e ka përmend fjallën fik, për kër e ka posë për qëllim mësim. Gjithashtu edhe pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem e ka përdur fjallën fik në disa hadithet pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, si kur që ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, men yuridillahu bihi khairan ju fekihu fit din, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, kujna ja do Allahu khairin, ja do të mirën për robëve, e bon ato që të mësojnë fej. Dhe thonë, për para, apo kërë konë të zbrit Kurani, fjalla fiqh është përdor me kuptimin mësim, apo mësimin fej. Me thonë me mësu fej, qëfar do koftë prej fejs. Mirë po pak ma vonë, pas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ndoshta me 2-3 dekada, ka zonë mu përdor fjalla fiqh, mirë po kërë është përqërim, përqëllim për jurisprudencën islame, o përdor për shembul qka mirët, qysh mirët abdesi, qka e prish abdesin. Apo, çka e ndrejsh namazin, çka e prish namazin. Do të thonë këta ato rregulla, çka kanë të bëjnë me këto veprat, me ibadetet, do të thonë mësohen lëmin e fikut. Ne, siç e cekëm edhe dersin e kaluam, e kemë marrë që ta mësojmë këtë librën, librën El-Udd Sharhul Umda, që është në mëdhëbin Hanbeli. Mirë, por nuk kam për qëllim që ta mësojmë ne vetëm mëdhëbin Hanbeli, se un as vetë jam Hanbeli, as dëgjoj as dumja bo pa tjetër me mësu me dhebin Hanbeli. Mirë po, si mënirë ma të letë, e kam po që me morë këtë liber, se kjo është liber për filestar. Në me thonë, nëse ishë mësu kjo në shkollë, nështë ishë mësu e klasën e 3-4, në me thonë për filestar, me mësu sejnët elementarët fejsë. Këtë e kena vetëm si letësim, se unë shumë sejnë, prej kësaj libres nuk kam i cekë fare, kam i hjekë që mësë më mësu, dhe me thonë me dhebi dhe gabimet shka i ka. Ne mësëm të mirët e me dhebit, që dhe do prej medhebeve kote, që ka e më të mirë. I mësojmë ato të mirë, që është e qëllume, që është me Kurana dhe me sunet e vërdetume. Ama ato gabimet që ka mujtën me ndodhë, mërenda një medhebi, nuk i mësojmë as në medhebi në Hanbeli, që ka jënë gabimet, që ka dihen, nuk i mësojmë. Se vetë ka posë në me thonë prej djetarëve të këti medhebi që i ma vonë, kanë shkryt libra tjera, që i kanë kundërshtu mendimet ative djetarëve, bomaki që i kanë shkryt ma herët në këtë medheb, edhe në medhebi tjera, në gjithë medhebi të është e njëta punë. Që të e poshtë arsishme, të i thëmë që të fjallë, para se me janisë dërësit sëndëshëm. Sëndë të inshallah, dhe të folim për dy kapituj për këti librit, për spari herë dhe të folim për kapitullin e etikës kryerjes nevojës, dhe së dyti dhe të folim për kapitullin e abdestit. Mas pari, këtë djetare ka pru me rend kapitullin e kryerjes nevojës. Ashtë, thotë këtë djetare, është sënet që njeri para se me hi në WC, apo në vendin ku kryet nevoja që me bo bismillah. Me bo bismillah edhe me thonë një dua tjetër, sikur që transmetohet nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i cili ka thonë se mbulesa ndërmjet birit Ademit, ndërmjet njerëzve dhe xhinve, kur të hije, do të thonë në vendet që kryet nevoja, është thotë Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal-khaba'ith. Është edhe çka duaja që është sunnet, më thonë, që me thonë o Zot, unë kërkoj mbrojtje prej këqive prej gjinve dhe të këqijave prej gjinve. Dhe me thonë edhe prej meshkujve tine dhe prej femnave tine, se gjinë dhe me thonë në shohin neve e nësi shohmi ato. Edhe kër hina dhe me thonë vendet ku kryet nevoja, ato kanë mundësi me najpo ndoshta pjesët e turpshmet
trupit ton. E ne për më mbrojt për tine, e thojnë a këtë do, edhe ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ju bëhat atinë perde. Edhe gjend nuk mund me na po neve njerëzive në ato momente, domethënë kur i krim, domethënë nevoja, se ju bëhat një perde ndërmjet njerëzve edhe tyne, edhe nuk mund me na po derisa dalmi prej atij vendi. Gjithashtu është sunet që gjatë kryerjes nevojës njëri më shumë më mbështet në komën e majsht, e me lënë më të lirë apo me lëshu komën e djathtë, domethënë sikur që kanë transmetuar disa sahabe, që kjo është domethënë mënyra më e mirë. E kur dilet prej WC-s, është mirë me thonë gufranek, do me thonë na falë o zëtë. Pse gufranek? Se gjatë asaj kohë, shemëll i në kanë ndalum prej dhikrit, i në kanë ndalum që me përment me të madhe Allahun, me përment me bo tespi, me bo subhanallah, elhamdulillah, e përshka këta saj, që i në kanë ndalum prej dhikrit, kur ta krym, do me thonë, edhe dalmi prej ati vendi që a kena kry nevojën, o shpër me thonë me kërku fali prej Allahot, pëse s'kena mund që gjithëherë ta përmendim Allahun Azza wa Jall. Pastaj, është mirë dhe është sunet që me hi në vendin ku kryet nevoja në WC me komën e majsht edhe me dalë me komën e djathtë, se ajë, do me thonë si vend, logaritet vend ku në përgjësijat i mujtët me pos sendet pista, mujtët me pos pislëk apo pa pastërti, edhe është mirë që në ato vende me himet majshtën edhe me dolë me gjatë, pasi që vendi jashtë saj është maj mirë se saj që është mrenda. Sikur që transmitohet nga Aisha radiallahu anha, cila ka thonë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çdo herë për me kry nevojën apo për në vendet ku dish me hi rëmësin WC, e ka përdur që ka hi me komën e majshtë dhe ka dolë me gjatën. Pastaj gjithashtu, nëse kena dëni send që a shkrum emni Allah apo në ajeti Kuranit, është mirë që ato para se me hi me lonë jashtë WC-jes. Sikur që transmeto që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka hi WC-je e ka nxjerrur nozën e vetë. Se në nozën e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka shujt Muhammed Rasulullah, Muhammed i dërgumi Zotit, edhe aje ka hjek që duke u kujdes, duke e ndëru fjallën e Allahut Azza wa Jall. Edhe ne është mirë që nëse kena nëjë unos, apo nëjë send që shkruen në to nëjë ajet, apo diçka që me hjek. Nëse është pa tjetër, atëherës duhet me mbulu. Sikur që kanë thonë disa djetarë, nëse është që në unos shkruen fjallë e Allah, apo Muhammed Resulullah diçka, kanë thonë atëherës e këthen, atë erotullon, atë unosën dhe atë emnin e shkrujtëm Allah, është tim përmrejnë dhe e mblon, dhe me thonë me dorë. Nëse është pa tjetër, dhe me thonë s'ko ku e len, frikët që nëse e len jashtë ja vjedhin apo diçka, atërës e mbulon. Në këtë rast, është një meselë që, për shembull në për mobilet që ka i kena Kuronin shkrujtëm. A hinë këto, kjo nuk hinë, se Kuronin që është i shkrujtëm mobil, dhe me thonë, ajo është në të farfolderin edhe është, kur shikët mobili, është sikur mes me pas egzistu. Edhe gjithashtu është i mbulon. Do me thonë, nuk është se një shpallum, ashtë nuk ledzohet, ashtë nuk shifet, edhe nuk prishpun nëse hina me mobila që kohën kuranto. Nëse hina me mobila që kohën kuranto, thonë djetarët e bashkohor kanë thonë që s'prishpun lejohet me hi, sa ajo është imbilum, po plus edhe kur shimet telefoni, apo kur imbilet ekroni, ai llogaritë sikur mos me paskon si puna bavçirës. Për shembull, njëri kur del para bavçirës, është para saj. Kur hiqet prej saj, s'është para saj. Do me thonë, sikur puna bavçirës, apo do me thonë, në krahasim me këto, lejohet me mobila, me hije, në WC nuk prishen kur një farë pune. Pastaj, gjithashtu për etikës, kryes në nevojës, është se nëse njëri shkon e krynë nevojën, për shembull, dikund jashtë, se për kur është mrenda në ndërtesa, letë, po për shembull, në shohmi ka herës, do me thonë, në rostet pahishme, ndoshta edhe prej muslimanve, që e krynë është ta nevojën nuvë. Mirë, nëse është pa tjetër, nuvë, apo dikund jashtë, atëherës duhet mi pas edhe këtu disa etika. Për shembull, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, nëse njëri e krynë nevojën jashtë, dikund në mal, dikund në një vend gjon, ka thonë le të shkojë sa më larg si vetë njerëzve, edhe letë mbulohet apo letë largohet prej njerëzve apo letë fçehet prej njerëzve. Sa që ka thonë, nëse nuk gjen kur gjon, më fçej, ka thonë letë amledhe dhevin, grumbull, ta boje si tumë dvogël, edhe të fqehet pasoj. Dhe me thonë, ka shku maksimum për nga meri së nëselem, se njëri duhet më fqehet mas nëj murit, mas nëj drunit, mas nëj gurit madh, mas nëj kodrës, nëj sen, qka të kejtë njëri, nëse është jashtë, duhet më fqehet, e jo si show me ka herë, nështë ta nëj sile, jo të mirë për dikujna, dhe me thonë, kutim teket mi disu dhës, vesh kthehet pak onësh ose largohet, edhe krynë nevojën pak unë i farë mbare, pak unë i farë etike, pak unë i farë, dhe me thonë, sile të mirë. Muslimoni nuk do të mi pas të senë, normal, duhet me konë ma i selqëm,
Edhe nëse, për shembull, është puna pa tjetër, është dikon mal apo dikon me shok, atëherës duhet që të shkojë sa më lart të inë të largohet, edhe si do të cekim më vonë, mos me krije në disa vende. Si për shembull, është ndalushme që njeriu me kry nevojën, koftë madhe apo koftë vogël, në vende ku njerëzit pushojnë, apo ndër në hije ku njerëzit mundet më ro puna me pushu, apo ndër apo në udh, domethënë. Në udh është e ndalushme, pse? Se njerëzit gërditen prej asajne që kur ta shohën që dikush ka kry nevojën në udh, sikur që ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që ka thonë ittaku al-la'inain. Ka thonë rruni për disajnë, ka thonë ato çka janë këto disajnë, ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam alladhi yatakhalla fi tariqin nas au fi dhillihim, ka thonë rruni që mos e kryni nevojën në rrugë ku kalojnë njerëzit apo në hije që njerëzit e përdorin për me hi edhe më fresku në to. Domethënë këto vende është ndalueshme që me kry nevojën, domethënë nudh, edhe në vend ku njerëzit pushojnë se jo është puna hijeve. Gjithashtu prej etikës, kryerjes nevojës është se nëse njerëzit, në me thonë, i bje që kur ta kryerje nevojën, të kthehet ka kibla, ose që a kthehet shpinën kibles, është mirë që mësë me a kthi ftyrën apo shpinën kibles, qabës. Po është mirë me u kthi dhe me thonë kratë gjatë ose në kratë majshtë, se kjo është mas mire. Se jonë plët hadithe që ndalojnë, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, la tastaqbilu al-kibla wala testet biruha, ka thonë mos ja ktheni ftyrën qabes kibles, as mos ja ktheni shpinën. Ka thonë Imam Neveviu, kur thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë që mos ja ktheni ftyrën as shpinën qabes gjatë kryerjes nevojës, ka thonë është mekruh, do të thonë nuk është haram, haram do të thonë që i thonë haram i madh, po është mekruh, që do të thonë është keq apo nuk është mirë, nuk është e pëlqyeshme që gjatë kryerjes nevojës me ja kthie ftyrën qabes apo shpinën. Kanë thonë tani disa dietarë, kjo vlen vetëm kur njëri është jashtë, kur e kryen nevojën dikun jashtë në mal apo dikun, kjo nuk vlen kur është mrena, kur është domethënë në mure, sikur që transmetohet nga Abdullah ibn Omeri radhiyallahu anhu, i cili njihet me pasimin e sunetit. Domethënë ai shumë preciz e ka pasur sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe kom prej më dishmive, domethënë prej sahabeve. Sa që më mundu në haqë kur ka shkuën çdo hije që ka hinë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe ai më hinë çdo hije, ai në herë se kanë pa disa shokë të vet, disa njerëzi që kur okon kështu me një vend që ka pas mure, do më thonë ja ka kthie shpinën qabës. Edhe ai ka thonë, Abdullah ibn Umar ka thonë, të pash duke bën një punë, ka thonë, a çashtu e kemcu pe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë vallaj e di që kështu është, që është sunet që kur je jashtë, kur s'ke ndaj pengesë ndërmjet teje edhe qabës, do të thonë mos më ja kthye ftyrën apo shpinën qabës. Mirë, po ka thonë nëse ke pengesë dëni mur apo ke, do të thonë je na për shtëpi, do të thonë sikur që janë në kohën e tashme, do të thonë WC-jat e banjot, ka thonë nëse ke mur, nëse ke pengesë, atëherë ka thonë kjo nuk vlen. Po vlen vetëm kur je jashtë, do të thonë në vend të hapur. Allahu alem. Më thonë, Abdullah ibn Umeri ka kom prej sahabeve që e ka ndjek ma shumë, edhe menoj që, më thonë, nëse je jashtë, duhet me e këshirë këtë punë, adi mësë me aktiv tirën apo shminën qabës, dhe nëse je mrejna, nuk prish punë. Me gjithë se, është mas miri që në qdo herë muruj që mësë me aktiv tirën edhe shminën qabës, muruj të me aktiv, dhe më thonë, krojnë e gjaftë apo në krojnë e mashtë. Pastaj, është keq dhe është endaluma apo është mekruh që me marr taharet me dorën e djathtë. Mirë, po duhet me marr taharet dhe me pastruar, domethënë organin gjinital apo organin për mbrapa pas kryerjes nevojës me dorën e majtë, sikur që transmetohet nga Aisha radhiyallahu anha, e cila ka thonë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas dorën e djathtë për sajnet e mira, sajnet e ndershme, sajnet e pastra, dhe e ka pas dorën e majtë për, domethënë, për me marr taharet edhe për sajnet e neveritshme, si për shembull fryrja e hundëve, me marr taharet e kështu me radhë. Domethënë shumë sajne që janë të neveritshme për përditësitë e njerëzit, pejgamberi alayhis salam e ka përdorur dorën e majtë. E për sajnet e pastra, mi përshëndet njerëzit, domethënë me dhon sadaka apo në punë të mirë, e ka përdorur dorën e gjatë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu ka ndalesë pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, cili ka thonë la yumsikana ahadukum dhakarahu bi yaminihi, ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mos ta
prekje dikush prej juve organin gjenital të ti me dorën e gjatë, wala jetë e mesah min el khala bjeminihi, as mos të more të haret me dorën e gjatë. Dhe me thonë, përveç në të raste kur, dhe me thonë, njëri me dorën e mashtë në shtakon ai problem, ose ka në gips, ose ka vra, ose në isenda dhe smutët me krije, dhe me thonë, qatë punë me dorën e mashtë, ati i lejohu që me përdorë dorën e gjatë, Allahu alem. Pastaj është mirë që njëri nëse shkon në event edhe i duhet që me përdorë për shembull gurt, se edhe gurt e zaventsojnë ujin kur është puna me marr taharet, mu pastru prej kryerjes nevojës, është mirë që me marr ka 3 gurt, ose 5 ose 7, është mirë me kon tek. Ose me marr një gurt të madh që është me 3 on, që është me 3, do të thon me 3 on apo me 3 ftyra, që do të thon me një gur, do të thon me e kry punën sikur me paskon me 3 gurzi, mirë po ki me konë me 3 ftyra apo me 3 on, me 3 qoshe që me kry punë në njëtë, sikur me pas 3 gurzi, që transmetohet nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që kur ka shku me një udhtim, ka thonë kush me gjen 3 gurzi, ka desh do me thonë me kry nevojnë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, njërë për sahabëve ka prunë 2 gurzi edhe një bogël, bogël nëj prej kafshve, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka gjujt atë bogëlen, edhe tani ka thonë ma gjenj edhe një gurë, i ka morë 3 gurëzit, tani ka shku. Pse nuk lejohet për shembull me bagël me morë të haret, mu pastru prej kryerjes nevojës, se bagële është pa pastërti. E nuk lejohet me pa pastërti me hjek pa pastërtin. Po me sen të pastër, si puna gurit, e hjek pa pastërtin, edhe me ujë. Po gjithashtu është mirë që edhe me ujë edhe me gurë. Në me thonë sikur që ka thonë Aisha radhiyallahu anha disa prej shoqeve të sajna, ka thonë thojni burrave tuj që pasi që të morin të haret me gur, ka thonë pastaj, le të morin të haret edhe një herë me uj, ka thonë se këtë punë ka bo për nga meri, se nëse në mirë punë ka thonë vjen bare, t'ju thonë burave, t'ja bëjnë kështu. Po ka thonë kalzojnë ju, burave t'u i ka thonë grave, ative shoqeve të veta, që t'ja kalzojnë burave, që pastaj, pasi që të morin të haret me gur, t'a pasojnë edhe të morin të haret edhe një herë me uj. Pastaj, ka thonë këtë dietari, lejohet që me marrë dhe me thonë taharet në çdo sen që është e pastër, me ujë, me gurë, apo nëse është pa tjetër në herë edhe me, nëse bje puna për shembull dikund jashtë, në malë me gjethe, apo me letra, apo me nëjë sen që dhe me thonë është e pastër fillimisht, sikur që janë shti edhe palomat, përveç me sendi që janë pa pas tërta, me ato nuk lejohet, sikur që më thamë, është ndalushme që me morë të arat me bogël, ose me kocë është ndalushme. Pse është ndalushme me kocë? Kofshin të njerëzve, kofshin të kofshve, se ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kocit janë ushqimi i vëllezërve tonë prej gjinve. Do me thonë, gjind musliman nuk honë flistina, nuk honë për shembull bogla, apo sejnë që janë të flishta, gjak nuk pinë, po ato vetëm ato çajisën për ushqimeve të njerëzive i hojnë, si puna kocinve, gjind i hojnë, për çat ne nuk lejohet që t'ia ufliçim ushqimin vëllezërve tonë gjind, për çat është ndaluar që me marr taharet me koci. Pastaj nuk është ndaluar gjithashtu me marr taharet me diçka që ka vlerë apo çka ka hurmet, i thonë që është si sen i vlefshëm, si puna bukës. Për shembull, merr me mend, nuk lejohet që me marr taharet me ushqimin e xhinëve, e çata merr puna me ushqimin e njerëzve, me bukën. Halo ma hiç nuk lejohet, se edhe njerëzit domethënë çmojnë bukën, edhe e hajnë ato, çish për shembull me ushqimin e njerëzve, dikush për shembull më kon çaç edhe me marr taharet, domethënë ajo nuk lejohet, pasi që bëhet krahasim me ushqimin e xhinëve, gjithashtu edhe ushqimi i njerëzve nuk lejohet me marr taharet me to. Kto kanë disa sene që i përkosin dhe me thonë kapitullit të haretit. Tash vazhdojmë me kapitullin e abdesit. Kapitulli abdesit, thot këtë djetari, mas pari njëri kur merë me morë abdes, kur bot një dli me morë abdes, mas pari duhet me thonë bismillah. Edhe me thonë bismillah është sunnet, me gjithë se disa djetarë kanë thonë që është vajib. Allah olem, po ma e mira është, edhe mendimi ma e mira është, është me thonë sunnet, me thonë bismillah, para se me nisë me morë abdes. Kështë që do me thonë nëse e haron në herë, sprish punë. Pastaj janisën dhe fillon merë abdes duke i la durë 3 herë. Oshtë mirë që
me i fërku durt edhe me i fërku këto ndërmjet gishtave, si kurse transmetohet nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se ndonjëherë i ka fërku në këtë mënyrë, domethënë me dorën e përmbi sipër dorës, ndonjëherë i ka fërku domethënë këtë mënyrë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, është mirë që mi fërkuhet dorët edhe ndërmjet gishtave, domethënë mi fërku mirë, mi lo, pastaj pas kësaj me shpërlo gojën 3 herë, domethënë ose domethënë i shpërlon me një grusht edhe gojnë edhe hundën, të një, dhe me thonë me një grusht dyjave i është i nuj, pastaj i shpërlon hundën me dorën e mashtë, ose, dhe me thonë, tri her gojnë, pastaj, pasi që ta krysh, tri her gojnë, me tri grusht atjerë, edhe tri her hundën, dhe me thonë, dyjat janë të lejushme, ose me tri grushta i ban dyjat, edhe shpërlon me në gojnë, edhe shpërlon me në hundës, ose me tri grushta në herë shpërlon gojnë, pastaj me tri grusht atjerë, dhe me thonë me ujë, e shpërlon hundën, dhe me thonë dhijat janë si pas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, s'prish punë cilën do të amash, nuk prish punë. Pastaj pasi që të shpërlohet goja, atëherës lohet ftyra, prej ku dalin flok deri në fund të mjekras. Dhe me thonë, kjo është në përgjithësit e njerëzit, për ato njerëzit që për shembull i kanë rro flokt, ai nuk duhet ta bazojë vetë ku i ka flokt, por duhet të kretë njerëzit në përgjithësi, ku i kanë, dhe me thonë, ku i dalin flok, dhe me thonë fund ballit. Fund ballit, ai duhet ta bazojë te njerëzit, edhe njërë në fund mjekrës duhet me loftyrën, edhe anësh deri me vesht. Domethënë deri në këtë pjesën ku domethënë ku ndalen zelifet apo ndalet mjekra, edhe nisën domethënë vesht, deri në atë pjesë duhet me lahe domethënë ftyrën. Nuk lejohet për shembull dikush me mshur vetëm me sa si me la syt për sabah kur çohet pi xhumi. Ne e lën ballin, apo për shembull i mshon vesh ballit tek kështu drejt, anësh i haron këto, ai nuk e ka abdesin tamam. Nëse se ka abdesin tamam, atëherë pasojë kësaj se ka namazin tamam. Për çfarë ti hopim syt edhe të kena kujdes, se bën vakije nisen i vogël mos mulo gjatë abdesit, kena pasojë tani në ibadetin ton, namazin ton, edhe bavakis na pranohet namazi për një gabim të vogël që bavakis ja vën mendën shumë. Për çfarë duhet mulo këtë kjo? Ftyra pe ku dalin fjokt, deri anësh ku janë vesh, edhe deri në fund të mjekra, dhe me thonë duhet me e la këtë pjesën e ftyrës, është mirë dhe është sunet 3 herë me e la. Pastaj, pasi të talojmë ftyrën, marim dhe i lajmë krahët deri në byryr. Dhe me thonë i marim e lajmë edhe dorën, edhe krahin bashkë deri në byryr, edhe këto e bëjmë 3 herë. Pastaj, pas kësoj, krahin e majhë gjithashtu, e lajmë deri në byryr, dhe me thonë nëse e lajmë deri këtu afër byrylit, kjo është gabim. Do me thonë edhe duhet pak si për birilit. Do me thonë pak të kalojmë në atë pjesën ku hinë të krahi tërma. Do me thonë në këtë pjesë. Nëse e lojmë vesh deri këtu, na jetë kjo rumbulloki, atëherës prap abdesin se kena saglom. Sa që transmitot prej pejgamberi sa nëselem që e ka po një njëri, në kom nuk e kalo sa bëma ki sa një pare, apo sa një vojë zogi, pak nuk e kalo komën, i ka thonë pejgamberi sa nëselem, shko edhe një herë me ravdes edhe falju. Mëra me mend. Thon ka hadithe që pejgamberi sa them ka thon wailun lil aqabi minan nar. Ka thon mjer për këto komt prej zjarrit xhehenemit. Ka thon pse ja rasulullah ka thon se ndoshta dikush prej jush ka thon ele një pjesë të vogël pa lot komës, bovaki sa një para apo sa një pjesë sa një vohë, çat pjesë të vogël komës ele pa lot, ai abdesin se ka saklom tani namazin si pranohet çaj namaz. Edhe për çat ka thon mirë para që i lën kont palau mirë apo krohin palau mirë apo ftyrën apo çfarë do koft në pjesë për pjesë të abdesit me lën. Domethën pak palau, atëherë është gjunoj shumë i madh se namazi nuk na pranohet as abdesi s'na pranohet. Prandaj kena kujdes. Pasi që ti lajm krohët mirë deri mbi biril, atëherë morim mest. E morja mest bëhet duke i lën në dorët me i lën me ujë, pastaj merr prej fillimit kokës deri mbas dhe kthen prap. Do të thonë deri mbas këtu te ku mbarojnë fjokët deri te çofa, e çon ujin, pastaj e kthen pas. Kjo është mënyra më e mirë. Kjo është suneti pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, ose mundet në njëtën kohë me anis prej mbas, pastaj me kthi përpara për ato që duan të prishën frizurat. Që duan të vojnë frizurat, lejohet që me anis prej mbas, tani me kthi fjokët ka ona tjetër, edhe kjo është sunet, edhe kjo transmetohet nga pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, megjithse nuk prish punë nëse e lën vesh një pjesë të kokës, sikur që për shembull është shpërndarë me tenë, që njerëzit e lojnë vesh për shembull këtë pjesën e sipërme të kokës, nuk prish punë edhe ajo, se mjafton nëse e lën një pjesë të kokës, a me e lën me i dhon mest, do të thonë me dorë lakta me mshu krejt kokës është më smiri, është suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirpo ka argumente që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka një herë për shembull i ka vënë kapuçin atë shallin që e ka pasur dhe i kanë dalë pak fjokët këtu anësh.
përpara i ka ndalë fjokët. Edhe kur ka marr abdes, ju kam shuh vetëm shtive fjokëve përpara me ujë, edhe këtu, a kësaj pjesës tjetër, asaj shollit që e ka marrit, i ka dhënë mes. Pejgamberi sa do të thonë, po bojka nëse i lag vetëm një pjesë të fjokëve. Edhe me këtë argument, argumentohen ato dietarë që i thonë nëse i lag apo nëse i bie mes vetëm një pjesës të kokës, mjafton për me u konsideru abdesi saglon. Po mas miri është, për shembull, puna jonë që kapuç mojmë vetëm në herrall, në përgjithësi mojmë kapuç, edhe domethënë me la apo me i dhon mes krejt kokës. Pasi që ti japim mes kokës, atëherë duhet mi shpërla vesht. Domethënë veshët duhet mi shpërla sikur që ka hadithe nga pejgamberi sa selam që i ka la edhe pjesën e mbrendshme të veshit, edhe pjesën e jashtme të veshit. Domethënë dy pjesë, edhe pjesën e jashtme, edhe të mbrendshme të veshit i ka shpërla pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pastaj. Pasi që ti shpërlojmë vesht, atëherë i lajmë komët. Edhe komët duhet me i la deri te zogu i komës. Domethënë taj koci që është te koma apo ka dion te komës, që është koci deri mbi to, jo deri te ajo, jo me konkufinin që ti po mbi to pak. Pak mbi to është më smiri që më kon abdesi sa më i kompletu, që me kon abdesi, domethënë edhe kjo është mirë me la ka 3 herë. Domethënë çdo njëon në kom ka 3 herë, po sprish punën se elën edhe me një herë. Në me thonë, këtë mënirë, mirët abdesi si pas sunetit pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem. Dhe në fund, pasi që të morim abdes, është mirë dhe është sunet që me hekë shahadet. Edhe me thonë, eshhedu en la ilaha illallah, u eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasulihu, ka thonë pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem. Kush merë abdes, mirë, edhe i ka cekë, në me thonë, me laf tyrën, me laf komë të krahë, të kreti ka cekë, edhe pastaj ka thonë, e thot shahadetin, e thot eshhedu en la ilaha illallah, eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasulihu, ka thonë ati i qelen 8 dyrët e gjennetit. Dhe me thonë është shpërblimi i madh, që pasi që ta krym abdesin, me thonë shahadetin, se dhe me thonë na qelen 8 dyrët e gjennetit muslimanve. Me thonë këto janë abdesi, apo forma abdesit mënirë praktike. Po për me sqaru ma mirë, që disa sejne, jonë më me vlerë në abdes, disa sejne jonë ndoshta dorës dytë. Si për shembull në abdes ka vajibate, ka sejne që jonë obligime, pa to konsiderohet që ke morë abdes, për ka sejne që jonë sunete. Si ti bëjsh ato e ki abdesin vështë e matë kompletum, mirë për nëse i len ti ki abdes, vetëm se nuk e ki ashtë problemin të kompletum. Edhe që lejohet më falë me to. Për shembull prej vajibateve të abdesit, është njëti, me pas njëti. Në kjo vlenë për çdo ibadet, për çdo vepër për veprave të islamit, për edhe për abdesin është me pas njëti, sigur që ka thonë pejgamberi sa selam, inna mel amalu binniyat, me të vërtet veprat shpërblehen si pas njëtit, që është hadithin Sahih al-Buhari. Pastaj, është vajib që çdo pjesë për këtine pjesëve trupi, që ai pjesë që ai cekëm që duhet mi la, apo mi fërku me dorë të lakt, është spoki njëherë, është obligim njëherë me la. Për shembull, ftyrën mjafton njëherë me la. Krahët deri në mbryl mjafton njëherë me la. Edhe kom mjafton njëherë, edhe krijes mjafton njëherë. Mirpo, nëse çka këto punë i bëjmë ka 3 herë, kjo atëherë është sunet. Mirpo, obligimi është vetëm njëherë me la. Nëse e bëjmë kanë herë e kemi abdesin saglom, edhe mujna më fol me çat abdes. Edhe mujna me bë çfarë do ibadeti, tavaf apo në ibadet tjetër apo me lexu Kur'an apo shumë radh. Mirpo, është më smiri me i bo 4 herë që me e kompletu e sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pastaj, është vajib, është obligim renditja. Do me thonë, me rendit, sikur që ka ardhë në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Transmetohet nga Osmani radiallahu anhu, që Osmani radiallahu anhu ka thonë, ma bini një legen, apo një enë që të marrë abdes me to, edhe ja ka një se ka marrë abdesin, që atë mënyrë që shjo cej ka unë e juve. Mas por i ka lo durë të mirë, pas ta i ka lo e gojnë, pas ta i ka lo hundën, i ka lo ftyrën 3 herë, ka lo krahët, pas ta i ka lo dhe ka dhonë mest kokës, i ka lo dhe vesht, pas ta i ka lo komt edhe ka thonë e kam po që kështu për nga merin sallallahu alaihi wasallam duke morë abdes. Dhe me thonë që këtë mënirë, dhe me thonë duhet me morë abdes, une nuk i cejka hadithet që ti mëshoj ma shkurt, që mësë më gjanu shumë, se shemull abdesi është i njohër të gjithë muslimat. Edhe e cjeka vetëm hadithin e Osmanit radiallahu anhu, pasi që është ma i njohur, po ka edhe hadithet tjera për shokve tjertë për nga merit sallallahu alaihi wasallam, ka edhe ajete që Allah azze vajgjeli ka rendit që ishtë duhet me mor abdes,
e përshket që ka ajet edhe që mënyra që pejgamberi sa gjatë gjithë jetës e ka rënditur që kështu abdesin, kur një herë nuk e ka qitë dënjonën për këtinë përpara dënjonën ma vonë. Për krejt gjatë gjithë jetës pejgamberi sa gjatë sa u konë do me thonë pejgamber 20 e sa vjet, kur ka morë abdes ka morë në këtë mënyrë. Edhe rendite nga thonë dietarët është vajib, është obligim, pa tjetër. Me gjithë se është edhe një mendim tjetër, sa për informat që renditja është sunet. Kjo ka pasoja mas, tani nëse zbohët, dhe me thonë renditja si duhet, për ato dietarë që a thonë që është renditja vajib, dhe me thonë nëse ndron vendin, pezojmë ilon krahët, para kom, apo ilon kom, para krahëve, apo ilon këtë pjesë, ti haron veç krahë, tani në fund në teket edhe ilon, për ato që i thonë në vajib, thonë jo, duhesh me anis pes fillimit. Abdesit. Për ato dietar që i thojnë është sunet, të ato s'prish punë nëse e prish renditjen e abdesit. Do të thonë, duhet me pas parasysh se do të thonë pas kësaj fjale, vajib apo sunet ka pasoja tjera. Se ato që i thojnë në vajib, një gabim të vogël me bodja të abdesit, me e këci njonën për pjesëve mës me lo, tani dëshme njës për fillimi. Ato tjerë që i thojnë është sunet, renditja, të to për shembull s'prish punë nëse najherë haron, apo nëse najherës e këcen në gjymëtir edhe tani veç e lonë qatë pjesë ose nuk janë njësë prej fillimit. Mirë po ma e vërtetë është Allah alem se rënditja është vajib. Në më thonë është pa tjetër për do hadithë që ka nërë nga pejgamberi sallallahu alejhi vesellem që duhet apo ajeti që ka ardhur në Koran që Allah i ka përmendë në më thonë këtë mënirë mas por e ka thonë loni ftyrat, tani ka thonë loni krahët dhe në mërila pastaj ka thonë kështu me radhë, me thonë, kokën e komët, në në kërënditja vetë që ka orë në Kuran, edhe mënira që e kanë transmitu sahabe që e kanë popin nga mirë, se në në gjithë herë duke e rëndit abdesin, Allah alem është ma e mira që e është vajib. Edhe nëse njëri dhe një herë se haron në e pjesë, për shemë dhe haron vesh krahët, a i duhet janë që pej fillimit me morë abdes. Allahu alem, alem. Pastaj, është mirë që gjatë morës abdesit, mos me uvanue gjatë morës abdesit. Për shembull, dikush të morë abdes, i lanë ftyrën, i lanë sytë, ftyrën, edhe daldisët muhabet me dikon, harrohët muhabet, deri sa i thahët ftyra. Që tërpunosh, kura e vazhdojnë morën abdesit, për shembull verës, ka herë kërë në dzenhët, bo vakia i të e krikë, të i lanë komët, ftyra ka pak, ja nisë më thahë dhe kratë. Nuk është kjo përqëllim. Është përqëllim, kur dikush harrohët muhabet, bo vakia me ka 10-15 minuta, bon muhabet, a i ka me në gjysë. Tani, me vazhduhe, pejt e krahët nuk lejohet, ai duhet me anis pes fillimit. Do me thonë, nuk ban mu harrue gjatë marrës abdesit edhe mi vënu qatë shumë sa të thohët ajo pjesa për parshme. Që tërpunu nësë është në zehët, nësë është temperatura 30 e tërma, edhe njëri shemull nuk këshirë me bo ma vetë, vesh këshirë me marrë abdes, po për temperaturës ma dhe i thohët për shemull ftira, apo krahët janisin mu thohë, ajo është qëtër ma vetë, ajo lejohet, s'prish punë. Se kjo mujtë të mendohet shpesh në të vendit ku në zetë. Amo që tërpunë është kur njëri janis i lënë durët, i lënë ftyrën, tani habitet më abet edhe e lënë këtë punë. Në më thonë duhet me pas, në më thonë vazhdueshmëri gjatë morës abdesit. Pastaj të t'i përmendim disa sunetet abdesit, që këto sunete nëse i lënë, nuk prish punë. Në më thonë abdesin e ki saglonë, mush mu falë, mush me bo të adhaf, mush me ledzu kuranë, edhe këti i badete që vinë për to abdesi, mush mi bo, vetëm se nëse i banë këto e ki abdesin më të kompletum. Prej suneteve të abdesit është, larja e durve në fillim. Do me thonë fillim që thamë është mirë mi la durët edhe mi fërku, kjo është sunet, nuk është vajib, nuk është pa tjetër. Nëse e lenë këto, detë janis e shpërlon gojnë edhe ftyrën, nuk prish punë. Pastaj, gjithashtu është sunet që me i la veshtë. Do me thonë, kjo larja e veshve është sunet. Pastaj, gjithashtu me anis prej djaftës, me i la për shembull dorën e djathtë, pastaj të majshtën, komën e djathtë, pastaj të majshtën, kjo është sunet. Do të thonë nuk prish punë nëse dënë herës e ndron on për shembull ja nis me dorën e majtë, pastaj djathtën apo komën e majtë, pastaj djathtën, pasi që është sunet, do të thonë nuk ta prish abdesin kjo punë. Do të thonë ki abdes, megjithse është më e mira normal me vazhdu me djathtën, edhe më çdo herë më e morr me onën e djathtë. Pastaj është sunet me la çdo xhimtir ka 3 herë. Do të thonë e përmendëm se një herë mjafton, po nëse do me pas abdesin më kompletum, është mirë me lau çdo gjymtyr ka 3 herë, sikur që ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, me mor abdes ka 3 herë, ka thonë është abdesi që ka marrë unë edhe abdesi që kanë marrë pejgamberët para meje, ka thonë hadha wudu i wa wudu il mursaline qabli. Ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem,
me marr abdes ka 3 herë, domethënë me kompletu abdesin, ka thonë është abdesi që e marrun edhe që e kanë marrë pejgambert para meje. Megjithse lejohet siç tham edhe vetëm me një herë, me mjaftu edhe me lavësh një herë. Gjithashtu është mekruh, është domethënë e papëlqyeshme që me bë shumë harxhim të ujit, me bë shumë israf të ujit. Saçi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam njëri prej sahabeve e ka çertuar dhe i ka thonë, mos bën shumë israf, mos derdh shumë ujë kur të marrësh abdes. Ka thonë, pse ja Rasulullah duhet me rujt ujin edhe kur të marr me abdes? Ka thonë, edhe nëse je në lum, edhe merr abdes në lum, ka thonë nuk lejohet me bë israf në ujë. Duhet me marr çfarë sa ki nevojë. Për shembull, jo me derdh ujë, shumë, për shembull, sikaj herë na kur habit me lëshëm çeshmën, edhe haroj bë makijes me të marr abdes, ai uji vesh, domethënë rreth, o mirë, sa më pak ujë me harxhit gjatë marrjes abdesit. Edhe është mekruh nëse harxojmë tepër ujë. Gjithashtu është mirë dhe është sunet që gjatë marrjes abdesit apo pas marrjes abdesit mi lë dhëmb me misfak. Gjatë marrjes abdesit, çam kanë thonë disa dietar kur e lën gojë. Çat moment kur ta lësh gojë, domethënë i lën dhëmb edhe me misfak. Disa dietar kanë thonë ban kështu, po ban edhe ndryshe, për shembull merr abdes krejt në fund e lën dhëmb me misfak, është sunet prej suneteve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që e ka pas zanat kur ka marr abdes i ka lën dhëmbët me misfak që transmetohet nga disa prej sahabeve. Pastaj gjithashtu normal misfaki, domethënë është mirë dhe është sunet me përdor edhe kur i ndrohet goja, gojës era, për shembull gjatë ndaj kohë në herë sfol njëri gjatë kohë, edhe nisi vjen era, është mirë me lë dhëmb me misfak, edhe kur qohet prej xhumi është mirë me lë dhëmb me misfak. Domethënë çto kanë që ai takojnë kapitullit abdesit, javën tjetër inshallah do të vazhdojmë me dersa tjera. Elusallahu azza wa jall që na shtojë diturinë e dobishme dhe elusallahu azza wa jall që me diturinë e dobishme ta adhurojmë Allahun azza wa jall përfund. أبني الله سندشت أجنا مزيادة كل قولي هذا واستغفر الله لي ولكم الحمد لله الله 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 الله